E diria do të vazhdoj qitë punën në komtare, të pak të në kështu është për presidenti FSHF-s Armando Duka, pas disa zërave sporadik se Tranieri rrezikon vendin e punës pas dy barazimeve me Kazakistanin dhe Lituanin. Mëtej presidenti FSHF-s tha se nuk është i lumtur me rezultatet e komtares, pas i sot pritshmërit janë të larta. Tranieri do të vazhdoj të përgatisi dy ndeshjet e arshme, maksimalisht për të marrë 6 pikë, pa dyshim që nuk mund të jemi të lumtur me pikët e marrë në 4 ndeshjet e para, por nuk mund të quaj paraqitje absolutisht negative. Dy ndeshje në transfert Kazakistan dhe Lituani kanë qenë ndeshje të luajtura më mirë se sa ajo lituanisë, nuk janë në të leda, por ne jemi të përgjeshëm dhe të ndërgjeshëm që sot stega e Shqipërisë është larg dhe ne mërzitemi shumë kur humbim jashtë, kur barazojmë jashtë Shqipërinë dikur, lumturoheshim kur humnim me një gol diferencë. Mëtej Armand Duka kishte edhe një dëshirë në formë ultimatumi që mund të përkthehet edhe si presion për trajnerin e reja. Në dy ndeshjet e radhës në nëndorë ne duhet sigurojmë vendin e parë. Dy ndeshjet e radhës së kombëtares do të luhen me 15 dhe 18 nëntor në Air Albania kundër Kazakistanit dhe Bielorusisë.